Trupat e ngurtë kanë format dhe vëllimet e tyre të definuara. Duke aplikuar forcën, mund të ndryshojnë formën e trupave të ngurtë, por edhe atëherë vëllimi tyre original ruhet ose nuk ndryshohet. Trupat e ngurtë praktikisht nuk mund të ngjeshen ose kompresohen. Në gjendjen e agregatit të ngurtë, madhësia fizike më e rëndësishme është densiteti. Densiteti i elementeve në gjendje të ngurtë fillon nga 0.5 gram për centimetër kub deri rreth 23 gram për centimetër kub. Litiumi është elementi i ngurtë më i lehtë në temperaturë dhome, kurse osmiumi është më i denduri. 1 centimetër kub i osmiumit ka një masë prej afër 23 gram. Metalet fisnike si platina dhe ari kanë gjithashtu densitet shumë të lartë.